Çdo marrëveshje që Italia arrin me Shqipërinë në lidhje me propunimin e kërkesave për azil të migrantëve duhet të respektojë ligjin ndërkombëtar dhe atë europian. Kështu u shpreh këtë të martë zëdhënësja e Komisionit Europian Anita Hipper në lidhje me paktin për migracionin njoftuar një ditë më parë nga kryeministri Edi Rama dhe homologja e tij italiane Giorgia Meloni, për të cilin Britanika The Guardian thotë se ka kapur në befasi Komisionin Europian. Hipper gjithashtu bëri të ditur se autoriteteve italiane ju ishte kërkuar të jepnin detaje për marrëveshjen, që më pas të jepeshin vlerësime për të. Sipas The Guardian, marrëveshja gjithashtu hap perspektivën e dërgimit të migrantëve nga ujërat ndërkombëtar drejt Shqipërisë për të shmangur hyrjen e tyre në territorin e Italisë, por ndërkohë në ligjin evropian. Kërkesat për azil të migrantëve që zbarkojnë në territorin e BE-s ose ndodhen në ujërat kombëtare të vendeve anëtare duhet të propunohen në BE. Sipas ligjit ndërkombëtar, migrantët kanë të drejtë të mbrohen nga transferimi nga jurisdiksioni i një shteti, kur ata besohet se mund të jenë në rrezik. The Guardian vuri në dukje faktin se marrëveshja mund të duket si fruti i parë i një kuadri për të cilin dy udhëhecit ranë dakord muajin e shkuar në Granada të Spanjës, ku u përfshin edhe presidenti i Komisionit Evropian, presidenti francez dhe kryeministrat e Britanisë së Madhe dhe Hollandës. Por nën planin me 8 pika për të cilin ata ranë dakord atëherë, nuk përmendej fakti që propunimi i kërkesave të azilit do të kryej në ndonjë vend jo evropian, siç mendohet të bëhet në Shqipëri përmes marrëveshjes së Rama Meloni. Marrëveshja ndërkohë është kundërshtuar nga opozita në Itali. Sekretarja e Partisë Demokratike në atë vend, Eli Schlein, thotë se ajo është në kundërshtim të hapur me ligjin ndërkombëtar dhe atë evropian. Giorgia Meloni duhet që pikë së pari të binda latët e sajt nacionalist në Europë për të ndarë barrën e migracionit dhe mos ta lërë Italinë vetëm, theksoi Schlein.